Dermapeni është një pajisje mikroshpuese që ndikon dhe përmirëson tërheqjen, ngritjen dhe rinimin e lëkurës. Ja del të zvogëlojë numrin e vijave dhe rrudhave, të poreve, strijave, apo dhe shenjave të mbetura nga ndërhyrjet kirurgjikale. Koka unike e gjilpërave me sust, përdor një lëvizje të automatizuar vibrimi që përmirëson rezultatet. Parimisht, kokat janë të sterilizuara dhe ndërrohen lehtësisht. Thellësia e shpimit të dermapenit mund të rregullohet gjatë seancës bazuar në zonën që po trajtohet dhe mund të lëvizet me lehtësi sipas konturëve të fytyrës. Përparësia e dermapenit ka të bëjë me lëvizjen vertikale, duke u ndërfutur në të gjitha llojet e lëkurës, pa e çarë atë, pa e dëmtuar epidermën, minimizon thimbjen dhe gjakdertjen.